Zoti Andovski, Najdovski, zonja Ilinka, zoti Buško, ju kanë thënë se në të dush informata për Kosovën, ma premier, se unë nuk ka, më të kalzu se qka ka me ndohë për Kosovën. Ta ka të regoj të se jam marë në Kosovën dhe rinia eme një pjesë në saj ka shku për ta, edhe 11 muaj kam qenë luftë për ta, që sot aja ta këzonë pavarësi. Bëshko, ta dish këta se Kosova dëshpallët ditën e dhjilë në ora 6 e pavarë. Mas 2 ore ka me njoftë Amerika, s'ka me shku e 15 minuta Britania, ka me njoftë Evropa, po edhe në Macedonia këna me njoftë Kosovën. Informatat ma të reja të tregojnë se ka pasë të kontakt mes dy kryeministrave të Macedonisë dhe Kosovës. Macedonia është në dispozicion të pavarësisë Kosovës. Të gjithë organet e Macedonisë kanë me ndihmu Kosovës. Dogonat kanë me qenë dispozicion të ndonjë blokade që mundet me bo Serbia. Ka morë punë kjo punë. Kjo a punë e krymë. Pse i lovni, pse bani kështu blefe në politikë. Që për të kalëzë unë, dhe to ati ka që mja. Putin ka ranë të gjuj Putini. Putini ka ranë të gjëve Putini, lena të punë mave. Nërë, Macedonia me Kosovën kanë me hinë NATO, kanë me hinë bashkimin Evropian. Ka marru punë e Putinit. Edhe Milošević e dini kuan, s'ka ma gjëra të ti.